Vonë është. Vonë është. Edhe pse burrë i mirë është shumë. A ish dosht edhe në qatë aspekt mu analizu që kjo pasiguri politike? Apo veç u dal njeri ka konstatu që? Jo, ndëgjom, ai krejt çka ka thonë qashtu është. Po veç Pik për pe, po lind pyetja, Vonë, po, ku je konë që 4 vjet, o... Ku ke, bre? Ku ke, bre? Që 5 vjet, 6 vjet. Gjam, Kosova, fatkeqësisht, është ka shkon ditë ma shumë kriminalizim. Është nështë kjo mundet me tinglu e ronë, po kështu ka shkon. Se, se apetitet e njerëzve... Sipas cilëve indikator, sipas cilëve t'dhanave? Sipas deklarimeve të ministrit të punëve, drejtorit policisë që thot, s'po du me, se ajo është mimun këtë Jo, po kur po thu, po shkon i bjen që ka qenë ma mirë e tash është tu degradu situata. Ma mirë u konë. Po, sa është Albini në pushtet që 6 vjetë, po ta thot që këtë dost të jetë, veç me veri u morë. Levada kanë pas kënena. Kisha fjalën të çështja e sigurisë. Tash. Levada kanë pas kënena. Për çdo gjë, po fajti ka Albini. Jo, jo, po Dhe kjo është një problematik në vete lart se Po, Ai tha pronarët e autosalloneve janë fajdexhi. Pa qenë studio hiç më shumë se këtë. Ai tha pronarët e autosalloneve janë fajdexhi. Kush duhet mi luftu? O je qeta të pronarët, a drejtori policisë? Se duhet më kallzu, na kemi shkru për ata. Unë e di, po unë s'kam fuqi, unë s'kam pushtet. Ai zotnia që u dal... Kush e ka zgjedh që drejtor? Po, ai zotnia që u dal në ditën e fundit. Më na kallzu, neve na e kim ditë se na e kim kallzu që qështu është. Se në statusa unë e kam, si gazetar, në debate, unë kom kallzu. Njerëz mër polic flasin. Ti sot ki polic, për shembull, është një rast në Pejë, një ish komandant i policisë, i kam mbledh 180 dosje të policëve të Pejës, që kanë mshef dosje, kanë bo krime ekonomike, qa po di gjo që jena, edhe e kanë, qysh më thonë, e kanë zhbërnu në thojza, e kanë zhgradu. Si ja u ka prish strukturën. E sot ai zotnia e ka qu, nejse mirëboll e ka prokuroria, kam informacione, prokuroria speciale e ka Londën, do të thot, këtu po flasim na për këto që ma bone pyetjen ti, po bre ka sa dush krim të organizum, ekonomik po flas. Më thonë se krejt interesi është e paret. Tash këta e din ma mirë se na, se këta e kanë zinxhirin edhe i kanë institucionet, kanë inteligencë policore, kanë AKI, kanë polici, kanë krejt e din. Po, tash na që tu jemi, kur del ministri ose drejtori i policisë, në përfundim të mandatit, e mon atë konferencë që ish dash ditën e parë, kur e ka marrë detyrën, e sot a ish dash më na kallzu sa i ka arrestu, çka ka bo, sa i ka shti në burg, cili është bilanci, cili është përfitimi i shtetit, se Albin Kurti ku thojke prapë po të tham te Albini. Se unë i besoj Albinit se 51% i ka marrë, unë du të mi besu se ai popull që e ka votu 51% ai din ma shumë se une, unë jam analfabet për ta. Po ai ka marrë 51%, po unë du të mi besu Albinit, se Albini ka thonë në Kosovën që u shkatërru që 25 vjetë. Ka me bo livadh me lule, o bac. Sen, unë e udhtoj për çdo ditë pej Prishtinë, para fushate janë hi bagerat e kanë bo lloq, shko që tash, sen i gur s'u mul. Edhe, pra po thom, a ish dosht kjo pasiguri me qenë shqetësim edhe në aspekte tjera, a teorike është pyetja, po pasiguria politike.